Tick tock, tick tock, tick tock. Unë jam Blerim Xhemajli. Kjo është intervista 60 sekonda për Prive. A je ka e ndjen plakjen? Jo, jo, nuk e ndi vetin plak. Cila është dëshira e paplotësuar? Do me bë një familje. Cilin person e kishe fshi nga kujtimet? Nuk kam asnjë person që, që kam pat probleme, jo, s'kam kurnjë. A mendon se ka ardhur koha me lon Napolin? Jo, unë kam ala dy, dy vit kontratë. A fol vet me veten? Po. A je tip nervoz? Kur jam në fushë terenit, po. Kujt i jep më shumë dashuri? Familjes teme edhe atë atë gruan që kam marrë. Ç'është topi për ty? Është jeta jem, jam jam li me top edhe do ta do ta kry karrierën me top. A mendon se i ngjan Cristiano Ronaldos? E kam ni shpesh, ama unë s'mendoj, jo. A mendon dy herë para se me vendos një herë? Edhe tre herë, jo veç dy herë. Për ju futbolli është? Si thash parë, si jeta jem. Talenti që nuk e ki? Muzikë, edhe me me luj valle. A je person që kërkon falje? Po, po, shpesh. A i frigohesh dekës? Sinqer, po. Seks në mëngjes apo në mbrëmje? Kur i vin vakti, kur kur bëhet bëhet.